Bashkëshortja e Ramës del me mesazhin e fuqishëm për gratë në politikë. Duhet të kapërcejnë meritat personale. Bashkëshortja e Kryeministrit Edi Rama, Linda, ka thënë se gratë përfaqësuese të kabinetit qeveritar dhe ato në politikë duhet të shërbejnë si katalizatori fuqizimit të gruas dhe adresimit të problematikave të tyre, misioni cili, si pasaj, nuk është mjaftueshëm i shprehur. Atyre grave që u është dhënë mundësia për të qenë në nivelet më të larta, unë nuk i shoh këto gra, aq sa duhet në nivelin e misionit. Ato nuk janë ngritur në nivelin e misionit. Ato thjesht përpiqen të performojnë në punën e tyre. Duke hequr egoja personale, duhet të mendojnë se nuk janë më të mirat. Jo, nuk janë më të mirat, ka shumë më të mira, thjesht ju është dhënë mundësia dhe për shkak të kapaciteteve, ka thënë Linda Rama. Ajo përmendi si të gëzueshëm faktin se në tabelat botërore ku diskutojnë çështjet e barazisë gjinore, Shqipëria është në nivelet më të larta, ndërsa shtoi se do të donte që gratë në politikë të njihnin shumë më mirë problematikat e grave në komunitet, diçka që sipas saj nuk është pjesë e vokacionit të tyre. Ne kemi të drejtë të pretendojmë. Kam të drejtë të pretendoj dhe unë, dhe shoqëria ka të drejtë të pretendoj. Po të pyesësh sot gra në komunitete, unë jam e bindur që ato janë shumë të qarta në pretendimet e tyre dhe kjo nuk mund të kaloj pa u konsideruar, ka deklaruar ajo. Edhe vetë një aktiviste me eksperiencë e shoqërisë civile, zonja Linda Rama vlerësoi progresin e përfaqësimit të grave në arenën publike shqiptare dhe u shpreh se gratë në vend meritojnë më shumë.